Një akt akuz i andëroj krejt planet. Presidenti Ashim tha që i anulloj pjesmare në takime në 27 qeshorit në shtëpin e bardhë me palen serbe. Eve primi i prokurorisë speciale nga shumë kosh ondërljet me procesin e dialogut dhe takime në Washington. Tash në negociata në emër të viktimave negocion Thaçi me akt akuzë për krime, kurse në emër të ushtruesve të gjenocidit negocion pacifisti Vučić, çfarë përmbysje e tmerrshme. Edhe disa jurist po e vlerësojnë se gjykata speciale po shfrytëzohet që pala kosovare të lëshojë pe në marrëveshjen përfundimtare me Serbinë. Njoftimi i publikuar sot mund të lidhet me negociatat e Washingtonit më 27 sheshor, ku në tryezën e negociatave mes Kosovës e Sërbis, mund të ketë qenë zhbërja gjykatës speciale, e dopson politikisht pozitën negociatore për bolë Sërbis në White House. Gjukata speciale është karta më e fuqishme e ruajtur pikërisht për fund nga shëbat për shantajimin dhe detyrimin e thaqë dhe veselit për të pranuar një marveshje që në gjendje normale dhe në mbrojtje të interesit komtar nuk do të mund të pranuaj nga lideret e një shteti. E di kush kërkoj dorheqin e thaqit nga posti presidentit të Kosovës. Hashim tha duhet sot të jabë dorheqje. Gjdo minutë vones dëmton edhe më shumë Kosovën e dërmuar në arenën ndërkomtare në mbrojtë të thashit e veselit doli kretari lidhjës demokratike të Kosovës, Isa Mustafa. Besoj thellë se lufta u që kësë ishte dhe do të konfirmohet nga drejtsia ndërkomtarës si luft e drejt dhe e pastër se luftetarët u që kësë luftuan për të mbrojtur popullin e Kosovës nga terrori, likuidimi dhe gjenocidi sërbë. Edhe nga organizatat e dalë nga lufta, pati një sërë reagimesh, kundrejt veprimit të përkërëris speciale, duke konsiduruar të padrejt gjdo akuz që ju bët ishushtarëve të ushtrisë qërimtare të Kosovës.